Partizani Luandeshi në radhës me flamurtarin. Të kush kërkojnë me patjetër fitoren për të mos ju ndarë Skënderbeut dhe Kuksit në krye të renditjes. Partizani ka arritur fitoren më të thellë në këtë kampionat me flamurtarin, por Agustin Torasa, futbolisti të kuqve, mendon se ky rezultat do të jetë i vështirë për të përsëritur. Certo che lo possiamo fare. Ne mund të arrijmë përsëri të rezultat me goleat ndaj flamurtarit. Megjithatë duhet theksuar që diferencat mes skuadrave janë shumë vogla, pavarësisht se neve gjendemi në krye të klasifikimit, ndërkohë që flamurtari gjendet në pozitat e poshtme të tabelës. Mendoj që diferencat nuk janë shumë ndaje përse i përket skuadrave. Nëse shënon, Argentina si të kuqve ka një dedikim. Nëse do të arrit të shënoj, t'ja dedikoj vajzës time që tashmë kam rritur në Shqipëri. Partizani flamurtari luhet të shtunën në Elbasan Arena në orën 14.